Sugjerime. E para ju lutem, mos e quani zoti kryeministër. Nuk ka asgjë për të quajtur zoti kryeministër. Unë jam e diasporës të Italisë dhe më besoni që nuk e votova, nuk mund të jetë kryeministri dhe nuk mund të më përfaqësoj si një shqiptare e diasporës. Ti nuk je kryeministri, nuk të ka votuar. E dyta, do i sugjeroja, mos harxhoni vezët edhe mielin në gjuna. Janë ushqime. Tirana ka plena plot, merrini dhe hidhjani këtyre të paftyrë. Jo ushqimi. Është gjuna të harxhosh ushqimin për të kundërshtuar këtë klasë politike. Sot është data 2 korrik. Është 2 korriku i ambasadave. Jam edhe unë një e ikur prej tyre. Kam 20 vite në Itali me një mirënjohje thellësisht ndaj shtetit italian për të gjitha drejtat që më ka njohur dhe që më ka mundësuar, me një mbështetësi për naturalizim që më krijon lehtësime në jetesën time atje. Jam një mësuese në arsimin publik italian me nxënësit me aftësi ndryshe. Dhe kur sot pash videon e zotërisë që deri dje më la në besim të birin e paralizuar me një karrocë bebesh, ai fëmijë nuk ka një karrocë të denjë për situatën e tij. Dhe kur sot e shikoja zotërinë që dhunohej, nuk ka fjalë të komentosh atë sjellje. Nuk mund ta justifikojmë atë sjellje. Ajo çfarë do ju lutesha është të mos luteni, të mos friksoheni. Ky është reagimi që unë sot prisja prej jush. Ato sa më shumë të kërkojnë të na friksojnë, më shumë duhet të mbushin këto sheshe. Atë se flubi në veprën e tij, rëndo vetëm për me treguar. Ne duhet të jetojmë, të jemi të pranishëm këtu, që në ditë jemi dëshmitarë të ndryshimit të madh historik. Një shprehje e tij thotë, kulmi i skeqes është hiçi. Ai atje është një hiç dhe ka ngritur në kulmin e skeqes që mund të ngrijë qenie njerëzore. Ju lutem, unë sa të jem me pushime në Shqipëri, do të jem çdo natë këtu. Me datë 4 ju siguroj se shumë prej bashkëdhetarëve tanë që janë në Itali janë të pranishëm në këtë shesh. Mos mungoni asgjë. Nuk duhemi në asnjë mënyrë të mungojmë. Qoftë edhe për një orë, t'ja kushtojmë kësaj kauze. Një ditë do jemi krenar për ata çfarë do t'ju lëmë trashëgimi pasardhësve tanë. Ndaj e mbyll duke ju thënë, rënoni vetëm për me kujtu e për me tregu. Faleminderit për qafime të gjithë rinisë që sot ndodhen në komisariate. Nuk jemi vetëm, jemi këtu dhe për ju. Për qafime për të gjithë ju që ju kushtuat qoftë edhe një orë me praninë tuaj në këtë shesh. Faleminderit dhe Zoti ju bekoft.